Nesër bën 20 vite nga rënja në altarin e lirisë të dëshmorit të parë Mantel Barth të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, doktor Lec Gradica. Shokët, pacientët dhe qytetarët tregojnë se doktor Leci dashurinë ndaj Adheut e kishte të trashëguar nga familja, kurse dashurinë ndaj njerëzit e kishte të lindur dhe asnjë profesion nuk do t'ja plotësonte më mirë ëndrat dhe dëshirat se sa puna e mjekut. Me fillimin e luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës në muajt e parë të vitit 1998, doktor Leci nuk mundi trajtonte luftëtarët e plagosur në shtëpinë e shëndetit, sepse zona e drenasit dhe drenicës ishte mbushur me forca policore dhe ushtarake të armikut, dhe së bashku me bashkëshortën e tij filluan punën në odën e familjes së tyre në Gradicë, ku edhe vijën themelet e spitalit ushtarak të kësaj zone. Bashkëshortja dhe bashkëpunëtorja e tij Emine Leci i kujton ditët e para të punës së tyre në odën spital në pranverën e vitit 1998. Pranverën e vitit 1998 në Gradicë, në shtëpinë e babait të Lecit, gjithsesh në udhë. Aty kanë qenë dy dhoma, të cilët i kemi shfrytzuar për pacient. Njëna ka qenë për intervenime, nëse tjetra për vizita. Shpetu për hapë lajmi që Leci po punon në shtëpinë e tij, gjithsesh në udhë, atëherë filloi ardhja pacientin dhe gjitha fshatrat për rreth qeverisës. Mirë po, dita ditës u rritë numri i madh i pacientave. Ato në pamundësi të vazhdimit një kohë më të gjatë, atëherë Leci dha urdhër që të aktivizoj punën në shkollën e Gradicës. Kujtimet e freskëta të ditëve të para të punës së Lecit në udhën e familjes i ka dhe vëllau i tij Ajete. Në pranverën e vitit 1998, për herë të parë u vugur themeli i spitalit ushtarak të brigadës 114 në Ketud, ku angazhuan doktor Leci me gjithë familjarët për të vënë në ndihmë si ushtarë dhe të UÇK-së ashtu edhe popullatës së gjerë. Ka pasur shumë pacient, mirë po për shkak të hapësirës jo të mjaftueshme, doktor Leci ka vendosur që të zgjerohet në shkollën e Gradicës, në shkollë që në bashkëpunim me bashkëfshatar e shëndëron në spital ushtarak të UÇK-së. Por për ndërhyrjet e komplikuara dhe që kërkoshin pajisje të veçanta, doktor Leci kërkon të ndihmë nga kolegët e tij në Prishtinë. Njëri nga pacientët e parë ishte luftëtari Mehmet Xheli, që komandon të pikën Shkabane në Qikatov të drenasit. Kom pas raste me ndërtu, me rregullu disa mjete luftarake për armë. Rasti konkret është patroni Spirë në sy. Kontaktova me doktor Lecin, ishe rast shumë i rëndë, një spirë në dritë synit, spirë metalike, mi ka pronë njës pej Prishtinë, special për mu. Dhe jemi ardhë këtu në shpi, e kemi kryat operacion. Për rast i dytë, është një ushtarë jam i plagosë, ka këpudë gishtin e kamës, dhe këtë rast, është pej formimit pikës, jemi ardhë këtu si spitali ushtarak në shpe, kemi mbajtë njëherë, si spitali i improvizum. Me zhvillimin e luftimeve në zonën e Drenicës, rritej numri luftetarve të plagosur dhe populatës civile që kërkonin shërim të doktor Leci. Zonja Emine thot se kishte ditë që numri pacienteve kalon të 100. Numri pacienteve ka qenë njërë zakonisht i madhë, osi dhe 100 pacienta në ditë, mos edhe ma shumë, sepse jemi kohë në gjendje nga dëshmeri, 24 orë në shërbim të ushtarëve, në shërbim të popullatës. Kushdo që ka kërku ndihmë, na jemi kanë në shërbim. Doktorit nuk i kishte mjaftuar që të kryjnë të kontrolet shëndetësore për pacientët dhe ndërhyrjet kirurgjike për të plagosurit. Ai së bashku me Eminën kishin hapur edhe repartin e maternitetit dhe kur kishte nevoj shkonte edhe në spitalin ushtarak të Likocit. Të gjitha këto i kujton doktor Fadil Beka, i cili po ashtu kishte hapur spitalin ushtarak në Likoc. Doktor Lecin, tash dëshmori kumbit, kom pas fatin të atakoj edhe në këtu në spital Likocit. Mirë po, kur në matë madhe e kam takuar, gjithësisht kemi punuar së bashku në spitalin e Gradicës, kur ne jemi evakuar nga spitali këtu ku gjinë për nga spitali ushtarak i Likocit. Aty e kum pa doktor Lecin, i cili ka qenë shumë i angazhuar në trajtimin e të smurëve të plagosurve dhe në veçanti, së bashku me bashkëshortën e Eminën, ka pas
kanë organizuar një maternitet ku aty janë kryer, domethënë me qindra lindje. Nga se për këtë kategori të popullatës ka qenë shumë e vështirë qasja në spitale të shtetit, për mos më thonë gati e pamundur. Bashkëshortja doktor Leci tregon se pacientët kanë ardhur nga i gjithë rajoni Drenicës, ndërsa kujton se raset më të ndjeshme për të kanë qenë nga Shtutica dhe Rrezalla. Kemi pas edhe shumë prej granatimeve nga vendet rajonet të ndryshme, jo veç nga rrethet të komunës Drenasit, po nga qita rajonet, Lushtris, kemi pas Kaskelderaj, mirë me kujtuen raset më të ndjeshme kanë qenë nga Shtutica dhe nga Rrezalla, fëmijët, plagosur me plagë të hapur në shpinë, ku dosh leci me intervenu dhe me i qepa të plagë. Kurse për doktor Fadil Bekën, të gjitha raset në kushtet e luftës janë të veçanta. Kushtet e luftës, të gjitha raset janë raste veçanta, raste specifike, kështu që ndoshta ndonjëherë nuk kisha mujt me dallu mirë, po aty kanë qenë përpjekje të jashtëzakonshme, sepse kanë qenë kushtet e rona, ne u dash domthonë me çato kushte me afru ndihmën maksimale, lehtësisht me afru domosht shërbimin për cilën domosht smolit plagosnit kanë pas nevojë. Orët e rënda të luftës dhe takimet të fundit me doktorin i kujtojnë Eminja dhe Ajeti. Kur nuk ka pranu të largohet nga pacientet, nga popullata, ka thonë dhe të qëndrej këto, në këto male, në këtë vend, me popullin tim, në ushtartë, në plagosër. Edhe pse i ka pa forse miku të jarë, nuk është lërë? I ka pa, në ka qenë shumë i vedishëm, por ka qëndruar, pas të kishtë. Për herë të fundit kur i një pa? Për herë të fundit, momenti fund ka qenë 24 shtatori, në mes pacientëve, në mes fitetarëve të Lirisë, ka qenë edhe vllai i Lecit. Në ofenzivën e shtatorit, doktor Leci me stafin e tij, së bashku me ushtarët e OÇK-s, i larguan të plagosur nga spitali i Gradicës. Larguan në një vend pak më të sigurt, siç ishte në atë kohë Çiçavica. Doktor Leci ishte gjithmonë pranë të plagosur në Çiçavicë, këtë dëshmon edhe rania e tij, me 24 shtator të vitit 1998. Bërë të pamundur për t'jo orë në ndim të plagusur në ushtarëve dhe popullësit në përgjithsi. Momenti fundit ka qenë në Çiçavic, në momentet e ramjes e ti, gjithë mundu kjo ndimuar njërëzve që kishë nevoj për ndim. Tani pas 20 viteve kujtojnë me malë dhe thonë se doktor Leci nuk ishte një mjek që vetë mua mjekon të plagët të plagosurve e i kontrolon të sëmuarit, por shuaj për një afërsi njerëzore me pacientët, të cilët shumëherë i shëronte edhe me fjalë. Doktor Leci ka mjek me gojë që ka sharu pacienta, mjek i gjithëndshëm. Është mjek që njerëz që kanë kontaktu me tha është i paharrum. Vepra e tij nuk harrohet kur. Leci gjithmonë ka dhënë lëvizje të mëdha ushtarëve me fjalë, me një moral të lartë, dhe ka thonë që jo të shëroni shpejt, dhe të këthejni me shukët në stikome. Plagët tue janë themelet e lirisë. Tani trupi dëshmorit Lec Gradica, i njohur si mjeku i luftës, pushon e pache në kompleksin memorial të dëshmorve në Marinë të Skënderajtë.